Pse ketë kjo udhëtim? Çka është me rëndësi? Dhe thotë, pse ki kretë kjo udhëtim? Ato shka mirën me politikë. Ha? Me politikë, për thamë pak më mirë. Ose ato shka mirën me kriminal, a i thojnë a pak më keqë. Kur kanë da një punë me rëndësi shumë, a i kemi qarë, kur kanë da një punë me rëndësi, nuk folin telefonë. A që të telefona, që ke këna me vetë, nuk i përdorin, nuk i thojnë, ej, këshire këna me shkuf, sante, këna me bo muhabet, këna me prunë që të vendim, këna me, ja, ja. Për i thotë, a di shka, a zatit me nanë të filan veni, po për shkabe, kur të visht ka të zëj? Po ti mund shmi ka të zëjtë telefon, s'ki që nevoj shka më lëdhë, a ja, a shtë me ranë si shumë, a ja, a vetan. A ma këtu në telefon si të folsh, a që ta regjistron diku shqeter. A i shka ta regjistron të katër të qëkënë, të këshinë se diçka madhe sot janë të bon. Pas ata hajnë atë mëlaj, kur dojnë me vetë diçka, nuk i bojnë muhabeta në telefon. A di shkojnë në azatit, një bojnë a muhabeta, po këtonë, pa telefon. Në katër sinë, a vetan. Do thotë, senet e mëlaja, lajmet e mëlaja, ha? Nuk bohën në përmet telefonit. Lajmet e mëlaja, senet e mëlaja, dojnë më bohë në katër sinë. Seni më i madh, lajmi më i madh, puna më e madhe në Islam, a dini çka është? Namazi. Nuk ka sen në Islam më i madh se namazi. E për atë arsye që është lajmi më i madh, çka është puna më e madhe, Allahu Dhul Xhelal këtë fard nuk ka pas shef Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me ja obligu nëpërmjet Xhibrilit alaihi salam. Ha? Nëpërmjet Xhibrilit jo. Dhe thot, këjtë Kurani ka ardhë në përmet Gjibrilit. Edhe pse dhe thot, Gjibrili dhe thot, ashtë Sadikul Emin, ashtë dhe thot, qka i bjen lajmet me një, që shme thona, pëtën, beslikrit ma dhe shumë, qka nuk len, kur një shfar seni, pa e përmen, që shka përmen Allahu Dhul Xhelal. Po me gjitha ta, qka, për sëri, Allahu Dhul Xhelal ka pas shef që këtë lajmë, me aprunve Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem direkt. Ja në përmet dhe nikujna, tjetër. Për atë arsye do thot ka ardhur tek te ti në atë momentin saqë do thot Xhibrili ka thonë që ta him atë çton, ma tani na ti. Ti mo i ki punët tua këta. Me Allahu Dhul Xhelal. E Allahu Dhul Xhelal direkt në pandel mjecus ja ka zbritën do thot 13 ajeta të surës Najm. Edhe ja ka obligu Resulullah sallallahu alaihi wasallam punën e namazit e nuk po duina me hiç ndaj te historia sa kanë 50, 40, 30 që janë kanë. Po lajmi si lajmi ka ardhë dhe thot direkt në përmjet Muhammedit sallallahu aleyhi vesellem. E tash dikush mundu dhe thonën, po pse be nasante me full për Israel në Mirajin? Israel në Mirajin ashtë edhe kur? Edhe një 3-4 dit pa thani, ha? Ha qështu? Po nuk ka më rëndësi kur ashtë, a këtë? Ashtë më rëndësi si na këtë mesaj e këna kuptu pja Allahu Dhul Xhelal. E këna kuptu para 1435 vjetve. Edhe kër e këna kuptu dhe thot këtë mesaj pja Allahu Dhul Xhelal, kur bi me flet, bi me gajle, mos po miksa bahi. Ha? E kur disi sa hati. Që kja është e mesajë kryesor i Israës i Miraci? Që edhe kur bish me flet me gajle, he, mos po miksa bahi. Po vjen vakti drekës, kesh i zanë, në tonë, kjërë pas ka më rëhik india, për ka dhe lbet falë nëse. Namazë janë pytje. Po vjen të shpia i ljallë të bëllaj për të pak njërë të falë në, po masë njët pushoj. Po vjen akshom, hajtë dhe dalë ka gjamia, e përton të falë bile një vakt në gjamia. Po jacija, po jacë banë me fletë pa, para se me falë jacinë, e falë jacinë. Që ki, që ka e falë namazin, ki ditë për ditë e ka Isra dhe Miraqë. Ama qaj që ka namazin nuk e falë, edhe e pritë veç një ditë me ardhën e në vjetë, Isra dhe Miraqë, dhe ma si me thonë, ku ke ebe, falaj sëtë dhe në keshë univerzal në salë, pse po e kom festu Isra dhe Miraqë, po gajle madhe ti, që pas kishku univerzal në salë, e ke ngu e di ilahia atje, e ku e di qka, nuk kam e rëndësi, as univerzal në salë, as emisionet, as programet, nëse ti nuk e falë namazin. Dhe thot ti, këtë mesaj nuk e kuptu të aman për Allahu Dhul Xhelal. Ama qaj i cili e falë namazin, me sabah, me drek, me aksham, me jaci, që ashtu që që ka falë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që ki e ka miraj për çdo dit, për çdo sabah, për çdo drek, për çdo ikindi, për çdo aksham, për çdo jaci. A u kuptu më vdes? E këtë ki ders, për shka është? Për me falë namazin. Qaj shka e falë namazin për hajri kofti, Israja e Miraci, gjithë dit. Ama qaj shka namazin nuk e falë, Allahi e uzoft, edhe Allahi e drejtoft,
edhe Allah i jap mundsoft që me kuptu do thot këtë mesaj për Allahut në gjelal. Pse me kuptu, o vleze? Për shka? Thot për Ameri sallallahu aleyhi vesellem, kur dalin për para madhni sa Allahut në gjelal, kur dalin për para madhni sa Allahut në gjelal, seni i parë për të cilin kina më morë në pytje, seni i parë për të cilin kina më morë në pytje, qka është? Namazi. Asë nuk dvetin, a e koni heshë. Asë nuk dvetin sa pare ke pasë. Asë nuk dvetin qëfar kombi ke pasë. Asë nuk dvetin kur ke lejë. Asë nuk dvetin ka e ke pasë babë. Asë nuk dvetin ka e ke pasë dajë. Asë nuk dvetin sa gjuj ke folë. Asë nuk dvetin sa qitape i ke ledzu. Asë nuk dvetin qëfar keri ke vozit. Asë nuk dvetin qëfar biznisi ke bon. Asë nuk dvetin qka ke odheqë. Ja. Këta janë ketë ma volë. Senin e parë, tibe, robja, qka t'i dhash mend, e t'a dhash shnetin, e t'a dhash kuvetin, e daloa piqerve, ambonet i mua sejtë, vala zotë jam koni zantë, a e koni zantë, e poni nuk jam i zantësët, merë në qënë në gjehenem. A më ho zotë, ja, unë e t'kombra sejtë, e po, nërë t'a pojnë allogariti, pi kur ke hinë bilik, pi 15, sa herë këra sejtë, po vala t'kombra sejtë, unë e 30 herë, se 30 bajromave që ka falë. Dhe të pikur ka hinë bilik, i ka bo 45 vjetë, i ka falë 30 bajroma dhe ka dekë. U bitis puna ti. Heba me 30 bajroma në gjenet së njët. Po sa e falë be, po vëllojën e a falë pak ma shumë, se i kun falë edhe taravijat. A, ki pak ma i mira, po këtëra. Dhe të taravijat pas ka falë, ki nuk i ka 30, po ki pas ka një 300. Mira ma halasë së në pëdel pi minusit. Po ti sabe, vëllojën i kun falë edhe gjumajat. Mirë, po, alasëm për delë për minusë. Po ti sabe, vëlloj, unë e jam falen pak ma shumë, ama suni mërin shaket. Pak shire pra, që të sunet që ka i ka falen, pa plëcojnë në një, ja morin sunet edhe ja plëcojnë farëzit, ndështë të qiki ka përcent dikish. E përton, ndështë të qiki ka përcent dikish. Po dikush për që më la falë, ta na herë ta falë, ama ka harru mi falë sunet, e përton. E për qëto, Allahu Dhu Gjilal ka thonë, fëvej, lullil, musallin, vaj për ata që ka falen namaz. Ha? Vaj për ata që ka falin namaz. Elledhine hum ansalatihim sahun. Që ata që ka namazin e vet e bojnë her fal, her mësë fal, her me pengesa, me harresa, me sene, me kujdi qka. Ha? Dhe thot edhe namazin na kur ta falmi, apet dhe thot ka pengesa. Sa që kur dalbi për gjami, se ja e falim e atin, po shka le dzoj hoxha në rasatin e par? Po valoj se di heq. A e di për menqë? Kullu brabi felek, ja kullu brabi nasë. Në që që ta, që ta e ka në gjukë, përton? Nuk e di, pëse si ka pas me nda ti. A mërvesh? E dhe thot, shkojnë në gjami, falmi, mas imamit, edhe apet nuk i kina me nda ti, po qka ka një sen, një imit e kina? A përton, që kërthojnë, Esselamu alaikum wa rahmetullah, Esselamu alaikum wa rahmetullah, që ka thojnë, Allahumma ente selam. O, zot, ti e shpëtim ta, o, minke selam, edhe piti janë shpëtim. Ha? Dhe thot, hapet, të ti janë shpëtimi, nuk ka të namaz jam. Se onë i këtë namazin dhe me në kësan lëki kam. Po ti si në shpëtësh, isha Allah në shpëton. Po ti si mës në shpëtësh, badjava. Edhe namazin dhe thot, shka e falë, si nëse Allah nuk shpëton, nuk ta pranën, hapet e kje, badjava. Po pisunetit ashtë shka, kur thush, Esselamu Aleykum, Rahmetullah, me thonë, Estakfirullah, Estakfirullah, Estakfirullah. Na për gjamiet të gostivarit, përdoret kjo. Nësi ka rada një kujna, më falë në gëstival, atë më e zinat, pas për e thëllë, estakfirullah, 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 mas në Allahumën të selam, o minke selam. Për shka këta me thonë estakfirullah, po ti se bani një pun të keqe, po me bani estakfirullah, se së në falë namazin, të aman qështu që shtali për Allahu dhe gjelale, qështu që i ka falë për Ameri sallallahu alesta. E në thëllë, o zëtë, në falë be, pranoj në neve qështu që i ka falë, me që të në kësan në këtona, inshallah Allahu dhe gjelale, në e ban kabul. Dhe thot, edhe qaj shka e falë, me farë, edhe me sune, edhe apet, po dhe shka me thonë estakfirullah. Po masën e qka, apet më ngritë durë, me thonë, Allah, me prana këtë imbadet. Sukur shka e ke pranu burave të tu, drejt, mirë, sinqer. E dikush, pa u lagë heq, pa u njërës heq, pa e kurdi sahatin heq, e masën e valë, honi jam muslimani mire, kam zemrën e pashtë. E, sa veta e kam zemrën e pashtë, ama për bala Allahit, ta këshirin veprat ati. E qaj, i cilje ka kuptu Israel edhe Mirajin, e ka mërë vesh që i pa namaz gjenet nuk ka. E për atë asyje, nëse dikush, ja kam si për me hije në gjenet, namazin. E falë namazin, je në gjenet. Se falë namazin, një pikpytje të madhe shumë. Një pikpytje të madhe. Nuk përtham që i sa në gjenet, po një pikpytje
të madhe. E ka dikush ka kahinje me një hurme në gjenet, ama njasht. A jeti që e njashit, mëse dhe vetin apo këton lotarit. Sikur shkësha ka shumë miskina donë të apo këton, e lotaria ndresë dhe e shkona gjejmush ato, se në haj shala fitaj. Pa e se ka qitë për ti me fitu, e ka qitë për veti me fitu, apo këton. A nja e mashtron, ama ajo fitimin e merë do thot për veti. E gjeneti o vlezë nuk ka lotari. Gjeneti që ka ashtë? Gjeneti ashtë pun, ashtë vepër, ashtë njërës, ashtë bindje, ashtë gajle, ashtë dërt. Mi apos dërt i kësaj pun, apë tënë. E që ishka ka gajle, ishka ka bindje, ishka ka dërt, ishka ka pun, ishka ka vepër, për ta ashtë gjeneti, për ta ashtë Israja, për ta ashtë Mimraqë. Ishallah Allahu të gjelalë në e banë nasip. Që këtë pun me kuptu të aman. E me në bon për atënve që ka e falë me namazin. Qështu që ka falë për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem. Qështu që ka arë urdhën për Allahu dhul gjelal, që ka thonën, ja kom obligu 50. Po qaj që ka i falën 5, e ka se vapin e 50. Por ata syje qaj që ka falët 50 dit, ju shkruhën të Allahu dhul gjelal, cukur mi pas falët 50 namazë mërëna ditës. Se një vej për e jotja, shkruhët 1 me 10. 1 me 10. E pëtën, e disa janë 1 me 20. E disa 1 me 30, disa 1 me 100, disa 1 me 700, e kujda dënë, Allahu dhu gjelal me ashtu i ashtan. E pra ta syrë, nuk ka njësoj sukur mu falë të shpia në pijama, e sukur mu veshën e me dalë në gjami. Ja, që ajo shka kemi vesh të teshat, e kemi vesh pantolet, që kur vishë të gjamia, mus mu tut njëzë pëtije, mus ke livrit, apo këton, po, se me bombe të pa pijama, të shka ka bonki, mus ka livrit e në betë, dhe të këshirin, apo të njerë ka syrë. Ama kur shofin me tesha, mësën, dhe thët, tamë, ki paskarët sabahin me falë. Po ma se ne, milasin, këmë hirë me mërë abdes, me dalë gjumë i mirë, e pëtën, po, me gjithë derën e gjamiës, dhe thët, ketë këtën, se në shka registrohet, e kemi qarë, dhe thët, nuk janë të një punë hajgare, e pëtën, po hapat mi banë, pëtën, për me ardë, për atësia është përmen, edhe hapin shka e banë, shka ma përmen që i kemë su me hecë, e pëtën, nuk me mënë t'i kur t'hecë, pëse e kemë su mo, tespën, ama e fëmija i vogël, kur do në me hecë, e kemë, menon, që shpeqit hapin, apë të një 30 lakohet, po mësë nëna traket qëtë hapis, halë si kam su, ama ti kem su, më këto ketë përmensh, ama edhe pësi kem su përmensh, të registrohet. Dhe thot, hapi e registrohet, po ti kure e ban hapin, a kënën dhe njëse nuk nën kur gjonë, ama e ki një seva pin tok të këtërtin qilë. Ha? Se cili për juve, sënë, të shka ka ardhë këto mu falë, sa hapa i ka ban pin tok të këtërtin qilë se vapin, po qetrin hap, ka një gjunah i madhë, po të fshinhet. Qashtë se vapi madhë. Po me dashtë Allahu dhu gjelal, me të bo nasif në shku edhe me zhjela aksa, që shpë e përmen bina këtu, për një namaz të regjistrojnë sa 500 namaz e mi falë në për gjamija qera. Po me të mundësu Allahu dhu gjelal, me shku e në gjamija për njëmire sallallahu a.s. për një namaz, sa 1000 namaz në gjamija qera. Po me dashtë Allahu dhu gjelal me të quve dhe në qabe, për një namaz sa 100,000 namaz në gjamija qera. Dhe thot një namaz e falë, logaritët sukur 63 vjetë me pasmoj i badet. Aldezëm, 63 vjetë. E dikush masën e vjenë dhe thot, po pseve mi hargji 3 miljara, kisha shku në deti, une, isha rezit, i kisha shkri në kocit. Mi thonë, o, gjahili keq, o, ignorant i keq, ti cili kur s'ke qenë qitap, as ke ledzu liber, as nuk e di shkanë se vapi. Ti shkonë në deti, ama se vapin e 63 vjetëve i badet nuk e ki. E a i shka nuk di, a i folë që si glupost. Apten, ama a i shka e di, i vjen marre, kure nin lafin si laf, apëtën, jo masënina, dhe thot gjana tjera. Shishoni e vlezën, dhe thot ki badet, shka Allahu dhu gjelal, ju bëhën, ashtë mesaj pikujna për Allahu dhu gjelal, direkt në, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, pigojës Allahu, e drejten veshën e kujna, Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Meselë e madhe kjo, sa që dhe thot, sahabet, kura këthi për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, o, për Ameri Allahit, qish ishtë Allahit, a e pava Allahit, ha? E para shka i ka vetë kush, gruja e vetë Aisha radiallahu anha. Po mirë shkove e prune këtë dajmë qish ishte madhënia Allahu dhe gjelali i tha për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, nurun e la era, dritë, qish me pa, qka me pa, s'ka mujtë me pa. Dhe thot, pi dritës dhe thot, s'ka mujtë me pa, madhënina Allahu dhe gjelali, e cila dritë, kur ju ka shfaqën turi si nas, e ka bon rafshnart. Se Musa ka lip me pa Allahu dhe gjelali, e kur ka lip me pa, ka thona Musë, nuk mundesh me pa për në kodrës për i shfaqënë, e nëse kodra mundet me mëndëru, atërë mundesh edhe ti me mëndëru. E kur ju ka shpalua Allahu dhe gjelali, me nurin e vetë,
Kodra rraf shuka dhe abon rraf shnal. Kjo është histori. Dhe të ketë dunjoje din se akonën kodrë spic e masën kohën e Musës abon rrash, abon rraf shnal. Kjo është histori botërore. Dhe thot, shka është regjistrume, shka edhe arkeolog të kadzojtë që qish abon rraf sh. E Allahu Dhul Gjelal, kër ju ka shfaq Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kër e ka kalzu, dhe thot, këtë urdhën, s'ka mujt me papi dritës, pi nurit, të cilin dritë, të cilin nur, e të cilin jeshi, e cila është bukuria ma e madhe, edhe gzimi ma e madhe, edhe knatsia ma e madhe, e gjenetlive, kër ta shofin, Allahu Dhul Gjelal, isha Allah, Allahu Dhul Gjelal, na e ban nasip. Ama kujna kam ja ban nasip? Që atina shka e qënë vend, këtë urdhën, këtë mesaj, të Allahu Dhul Gjelal. Ama qaj shka nuk ka lakë. E mas në thotë, unë e kam hinë gjenet, kam e pa zotin, vallaj, une, pi baj 46 vjetë, na për qëtë qitape, të cilat nuk për të proj, ama një 100 mas pak t'i këmë ledzu, nuk për të proj, nuk për tham që i këmë ledzu një 1000, ama një 100, i këmë ledzu, hala, sënë e këmë gjithë dikun, sënë e këmë gjithë dikun që i mundë dikush me hi pa namaz. Për atë asyje, mesajë i kresor, ashtë namaz, jo vëzë, që ishka namazin e ka, i ka tana lumëturi qera, për që ishka namaz nuk ka, ato qera të janë të lishtë. Lusë Allahu Dhul Gjelal. Më në bon për atinve ishka namazin e falin, pa e ndohë. Lusë Allahu Dhul Gjelal, më në bon për atinve ishka kure falin, më namazin e Allahu Dhul Gjelal në i pranon. Lusë Allahu Dhul Gjelal, që kure falin, më namazin, namazin më në largu për e veprave tona, shimta edhe të zymta. Lusë Allahu Dhul Gjelal, më në bon për atinve që namazin ton, kure falin, Allahu më në ishtu e riskin edhe bereqetin. Lusë Allahu Dhul Gjelal, që qatë namaz kër e falë, Allahu Dhul Gjelal më në ngritë dërejgjët edhe gradat, mas përhenë dunjoj, mas në këtë dalin për para madhënisa, Allahu Dhul Gjelal. Lusë Allahu Dhul Gjelal, që këtë namaz, kësit në falëmi me mangësi, Allahu më në e pranu që ashtu që që falë.